Është një pjesë, mirë se keni ardhur. Mirë se keni ardhur. Mirë se keni ardhur. Mirë se keni ardhur. Toni është program menaxher i kompanisë. Ne shumë mirë. Dhe sinë me kravat është... Welcome. Incidente vitin 2006 të fundit. Inspektu ekipet e ti në Tiranë. Kompania daneze DCA, pasi ka përfunduar çmimin e zonës verilindore nga minat, sot përfundon edhe punën në hotspotin e urës së Gjadrit dhe pastaj do të lëvizë për në qarkun e Beratit, sepse duhet ta themi që Ministria e Mbrojtjes së bashku me shtabin e përgjithshëm, krahas punës së shkëlqyer që po bën për procesin e demilitarizimit të municioneve të tepërta që do të përfundojë brenda 6 mujorit e parë të vitit 2013, po bën një punë jashtëzakonisht të mirë edhe me pastrimin e zonave të kontaminuara gjatë vitit 1997, që si pas zyres e koordinimit të minave dhe municioneve, ka identifikuar 14 pika të nxehta që ne do t'i pastrojmë gjatë viteve në vazhdim. Në gjejmë rastin të falenderojmë Qeverinë Amerikane, me gjithë kompanitë që kanë financuar projektet për pastrimin e këtyre zonave të kontaminuara dhe në veçanti kompaninë daneze DCA. Një faktor edhe një bashkëpunëtor shumë i rëndësishëm ka qenë pushteti vendor në qarkun e Shkodrës, pasi këto nisma vinë në përputhje edhe me prioritetet dhe politikat e strategjisë që ka qarku Shkodër në garantimin e jetës të qetësisë dhe garantimin e pronës në këtë qark, me qëllim krijimin e një klime sa më të qëndrueshme dhe pozitive për zhvillimin e ekonomisë dhe të biznesit në këtë zonë. Unë falenderoj shumë zonës ministrin e mbrojtjes, ministrinë e mbrojtjes nëpërmjet zonës ministrit, shefin e shtabit të cilët janë prezentu dhe që kanë qenë prezent gjatë gjithë kohës pra në qarku Shkodër dhe në periudha emergjencet. So it's important for us to be able to play a part in assisting people recover from the dangers of unexploded ammunition, of mines and of ordnance, and we intend to use for as long as we can our knowledge and expertise to do that. This for us has been a success. It's been I think a very good example of international cooperation between many parties. I'd also like to acknowledge the assistance given to us by the Albanian military, for, particularly with the EOD contingent, where they have helped us destroy items that we have located. Without their help, again, we couldn't have done the job. But the real thanks need to go to these guys here, the workers. They are the ones that have done the work, they have cleared the ground. They are the ones that need the real congratulations. Okay,